Faleminderit, kryetar. Si duket, këto Arben Taravarin e kanë makth, maqedonisht thuhet noçna mora. Sipas tyre, Arben Taravari është përgjegjës edhe për 5 tone marihuanë, e dini, që ka kaluar në kufi, edhe Arbeni është përgjegjës. O zoti Nikollovski, po e dim be kush je ti. Ti ke qenë një ndër bashkëpunëtorët kryesor të Nikolla Gruevskit. Në regjimin ku me mijëra qytetarë u përgjuan. Në regjimin ku gjyqësia ishte e kapur, prokuroria e kapur, shteti ishte i kapur. Në regjimin ku gazetarët persekutoheshin. Regjimi që e bëri kërdinë, ti ke qenë një ndër bashkëpunëtorët kryesor të Gruevskit. Dhe vazhdon të jesh bashkëpunëtor kryesor edhe i Hristijan Mickoskit në këtë regjim. Në regjimin ku tenton ta zhvendosish trasën e korridorit 8, pikërisht mos kalojë ka Shqipëria dhe Qafa e Thanës, që ky je ti, zoti Nikollovski. Prandaj, SPAK-u e kanë themeluar Amerika, përsëri them, tash do të them, tash i them ato gjëra që mendoj, zoti Nikollovski. Pse ti mendon se gjyqësia SPAK-u mbizotëron me telefonata si këtu, me telefonat politike, gabim e ke terrenin. Ti në aspekt psikologjik mendon për shtetin tënd, për Maqedoninë, ashtu bëhet me kryeprokurorin. Kërdi bëni kryeprokurori për 2-3 ditë. Kërdi bëni. Mos citoj disa deklarata të tjerëve. Pra, Shqipëria e ka trasuar rrugën, ka formuar një instancë pavarur, që të ketë një gjyqësi pavarur, një gjyqësi apolitike, një gjyqësi profesionale, ku pushteti do të lirohet. Gjyqësia do të lirohet nga pushteti. Po këtu në Maqedoni vazhdojmë njësoj të funksionojmë. Si ke funksionuar në kohën e Gruevskit, si bashkëpunëtor i afërt i Gruevskit, ashtu funksionon në kohën e Hristijan Mickoskit, si bashkëpunëtor i afërt i Hristijan Mickoskit. E mshet tash, ti mund të kesh shok, gjithë kemi pas shok. Unë nuk thash diçka kundër atij, po ti si nuk je njeri neutral, zëvendës kryeministër je dhe akuzon për burgosur politik dhe nuk mund të japësh deklarata paushale, siç dha e tash. Në të kundërt është duhet të kërkosh falje për interes të shtetit. Shteti dhe unë nuk kam llogari të përkeqësoj raportet me Shqipërinë për shkak se të një individi Aleksandar Nikollovski që ka qenë bashkëpunëtor i Nikolla Gruevskit dhe vazhdon të jetë bashkëpunëtor i Hristijan Mickoskit. Një regjim dhe tash një regjim tjetër. Ti je, sa herë ti ke shkuar në Hungari nuk e di. Me shi shefin tënd sa herë taku. Nuk e di Arbeni as Arbeni nëse ka shku takohet me Edi Ramën, takohet, ka takime zyrtare. Po ti takon, ti shkon të takosh një që ka hik prej shteti, një persekutuar. Ti e ke mentor, atë ke pas dhe edhe në kohën e Hristijan Mickoskit vazhdon të kesh mentor. Shihe, të thuash Rama fut në burg kundërshtarët. Nuk është një analizë, është një propagandë e lodhur dhe sugjeroj informohu nga burime serioze, jo nga korridore të errta apo nga qeli ku shpesh tregimet prodhohen në këmbim të lobimeve të dobta që kanë dalë boje. Sepse dallimi, zoti Nikollovski, në mes një shteti të së drejtës dhe një shteti të kapur, ku ti shërben të si ministër, është se në shtetin e drejtës politika flet për drejtësinë, nëse shtetin e kapur drejtësia flet për politikën, zoti Nikollovski.